Kryetari i trupit gjykuese ka mbyllur seancën tërësisht pa filluar dëshmin dëshmitare i 82 në rastin më të madh të speciales ku po gjykohen ishkrarët e UÇK-së. Përderisa u bëi ditur vetëm numri i këtij dëshmitari, dokumentet publike gjyqësore tregojnë për rëndësinë e këtij dëshmitari për rastin. Në një përzgjedhje të mbrojtjes së viktimave ndaj mbrojtjes së të akuzuarve, shkruhet se ai ka dëshmi për ndalim arbitrar, vrasje dhe zhdukje. Konkretisht lidhur me dy dëshmitar sa i përket njoftimit për kundërshtim, mbrojtja parashtron se pika B lidhur me dëshmitarin 03780, mbrojtësi i viktimave i referohet një numri të madh të viktimave pjesëmarrëse në proces gjyqësor, të cilët u ndaluan apo dhe familjarët e tyre u arrestuan, vran apo u zhdukën në rrethanat lidhur me të cilat pritet të dëshmojë dëshmitari, e për asnjë prej këtyre rrethanave mbrojtja nuk është në dieni. Ky dokument tregon po ashtu se prokuroria pretendon se të akuzuarit janë përgjegjës për 25 vrasje në një shpill afër Volljakës së Klinës. Sa i përket kërkesës për ta marrë në pyetje dëshmitarin 03780, pjesa B e akt akuzës së ndryshuar liston 25 viktima direkte të vrasjes në shpellën e Vllojakës, me 26 dhe 27 korrekt 1998. Pjesa A e akt akuzës së ndryshuar tregon se ndërmjet 16 dhe 26 apo 27 korrikut 1998, të paktën 48 viktima të ndalimit arbitrar ishin në stacionin policor të Malishevës. Si pas këti dokumenti në vitin 2005, në shpelën e Volljakës u gjetën dhe u identifikuar në përmjet analizës së ADN-s, ku format e 7 prej civilve serb nga Retia dhe të 3 serbve të tjerë nga Opterusha, fshatra këto të Rahovecit. Lidhur me të vrarët në akt akuz përmenden bjemrat si Bozhanic, Kostic e Banzic. Me gjitha të, si pas akt akuzës këta janë emrat që dihen, por ka edhe të tjerë që nuk dihen. Ndryshe, specialja ka njoftuar se në këtë proces gjyqësor, mbrojtësit e viktimave kanë thënë se pas vdekjes së njërit prej viktimave në fillim të këtij viti, numri i viktimave pjesëmarrëse është 153.